në të cilën bënd të pjesë edhe shami, sundoj nga mushrikët të romak, idhujtarët të romak. Për këtë shkak, gjithë popujt e këti rajoni ishin idhujtar me përjashtim të benu Israelve, në të koj ishin romakët edhe grekët që ishin idhujtar. Që e lisan e thot, kur flet për romakët edhe grekët, thot e popujt të tjerë pagan adhuronin objekte qielore dhe puta. Idhuj, ishin mushrik, ishin idhujtar, si idhujtarët me kasë, që a dhuronin ato putat që i kishin vendosër në qape, mirë po Isa a.s. ishte në fejn e drejtë, dhe havarionët ata që e pasun Isa a.s. ishin të drejtë. Romakët dhe grekët që ishin më shrekë, që farë bënë, këta e pranun kështenizmin, po e pranun me elementet e shirkut që i kishin. E përzin fejnë e Isa a.s. me elementet e shirkut, dhe sot dhe asaj dite, egziston feja krishtjere që është brenda me elementet të shirkut. A ka elementet të shirkut feja krishtjere? Kushe shpiki këto disa prej elementeve, si biri zotit e shpiki pali, i cili qarkullon të fjallët e Isaot, aleselam, për hapte që është biri zotit, dhe pati shumë të kemë sidomos në zonat e banuara nga Greko-Romakët. Qarkullimi këtyre ideve në mesin e kryshterve, shkaktoj përqarjet madhe në mesin e kryshterve. Pas ta i thot i bënë këthiri e transmitajnë, kur Allah madhruar e ngriti Isona aleselam, kur e ngriti lart, filluan të përqoheshin të krishterët. Thonë, qka o tash, Isa a.s. A është zot, a o biri zotit, a o shpirti, a po ku e dihune. Dhe u fut fitnja. Disa për tyre thonë, a është Allahu u vetë, si që shtënë krishterët, zot është, apo? Jezusi është zot. A është i treti i treve, kryqi, me gjithë që kanë deviju shumica, ka pos një grup që e ka pasu Isa a.s. Qysh ka me pos edhe një grup, qysh ka thonë Muhammedi a.s. ka me qëndru në të vërtetën e rrugës Muhammedi Talisatës Sëlam. Pasta i thot, dere në kohën kur sunduesit Romak kaluan në kryshterim, në kohën e Konstantinit. Mbos që ti Konstantinit e ka mora emnin, Istanbuli apo Konstantinopoli. Kur sunduesit Romak kaluan në kryshtenim, sunduesit Romak edhe njerë, që ka i dhujtarë, edhe u bon kryshterë. Pasta i thot, themeluesit të Konstantinopojës, së sëtë shme Istanbulit. Konstantini përqafoj verzionin e devijuar të fjesë i Saut a.s. që kishte elementet shirkut edhe kishte fjene i Saut a.s. Ma konkretisht, si kur sot që është një pjesë e dërvizhve që kanë ku edhe në shirkë kanë, që adhorejnë tyrëve e vare, dhe qëfar thonë? Thonë thon jemi musliman. Të një i thë njohë këta, thonë jemi në Sara, jemi të kryshterë, por se e kanë devijuar fene i saut, alehi, Sëlam. Shqevri Sëlam i bënd të jemi e thot, ndryshimet e fejës së i saot a.s. që u bon nga, nga të tjerët, thot ishte, bërja halal e mishit të derrit, e kanë pas haram ata, anulimi i synet lëkut, kanë pas edhe syneti, pas ta i thot, falja në drejtim të lindjes, shtimi ditve të agjërimi dhe zhvendosja ati nga një ko në një tjetër, varja e ikonave në përkisha, së kanë pas ikonave në përkisha, ikonat, Në më thonë ato fotografi të senet ato, s'kanë pasë në përkisha. Sëpësu konë të teuhidi i kam su i sa e sëram që do, do të madhuru vetëm një zotë. Pas e kanë deviju, apo madhrimi i kryqit, ndjekja e murgëris, të gjitha këto regula nuk i ka vendosur Isa a.s. prej prej profetve të Allah të zëvë Kështu u fut i dhujtaria në pagani e paganizmin në fejnë e Isa a.s. në përmjet romangëve dhe thotë dhe nuk mbeti fej drejtë e ti vetë se të një pakic njerëzish të shpërndar në sham. Dhe ja dy shemuj konkret, prifti apo murgu behira, Behira që ishte në, do më thonë që e kishte kuptuar mesajnë e drejt Isa sotë a.s. Behira ishte një murg i shamit. Dhe thot i cili e ka por profitin Muhammed a.s. në moshën e vogël. Aj, duke i ledzuar librat para prak, duke i ledzuar librat i njilin, e ka dit që ka marrë një profet. Ndërsa të kryshterët pastaj, devjantët nga rodhët e kryshterëve, i ka njëbuluar disa versetet të Injilit që është Bibla, apo djata re, djata vjetër. Ndërsa sa i kishte dhe e dinte që ka marë Muhammed i Alisatë të dhe than moshtë të vogël pare se a i ti vind të shpalja, dhe ka daluar atë se do tjetë profet i arshëm dhe i pritur për njerëzimin. E dinte ti që këtë ka më konë pejgamberi Allahut. Cëllat ishin shenjat? Ebu Musa Alishari transmiton, thot Ebu Talibi unisë për në shamë. Talib ishte xhaxhai i pejgamberit alayhis salam. Bashkë me Muhamedin alayhis salam në Sham. Në Sham ishte edhe çky Murgu, Beira. Thot bashkë me profetin alayhis salam dhe disa fisnik të Qurayshëve. Ata kur kaluan nga Murgu i asaj zone, zbritën pranti dhe filluan të lirojnë devet murgu i cili më përpara as nuk dilte dhe as nuk u fliste, doli drejtyre dhe ndërko që ata po zgjithin dhe vetë, hyri dhe kapi për dore pejgamberin a.s. Dire shkete pejgamberin a.s. Thmi, i vogël, edhe kapi pejgamberin a.s. që ki murgu. Ky është i dërguar i Zotit të botëve, Thot, këtë do të dërgoj Allahu rahmet për botët. Kër njëri është besimtar, kër njëri e besan Allahu të hakë, Kur i beson profetit isa hak, Allah subhanahu wa ta'ala jam mundësën që me kuptu të vërtetën. Disa nga fisnikët kër e shi ti thana ati, nga e diti këtë gjë, ku e gjete, ku për dende, që është që kë i dërgumi zotit për botrat, murgu ju tha, ju kur në gjithët në kodër, kur shku në kodër, fa nuk mbeti, as pem, as gur, dhe të se i ron ati në sejde, dhe ato nuk bin në sejde vetë se për ndonjë profet. Allah i mundësoj, pem, apo gjdo gjë që ishte në malë atje në kodër, miro sejde Muhammedit a.s. Dhe kjo ishte shenja që më bëri me mendu dhe me besu që që kjo është pejgamberi a.s. Pas ta thot, unë thot, e njo atë me vullën e profetsis, po shpatullave si modhë. Ka pas në shpatull vullën e pejgamberis. Që? Isa a.s. i ka lajmru, profet do të di ka lajmruar pasu e sit e ti. E kanë ditur priftrinjet, mirë po ata priftrinjet së dhe të kanë ditur dhe kam shifrë të vërtitën, vajhalli për ta.